Të shumë mirë dhimbjen dhe gjithçka tjetër, por gjithsesi faleminderit që u lidhe për ndarë disa kujtime bashkë me Buqën, e që besoj që janë të shumta. Po, sigur që janë të shumta, sepse kemi punu edhe shumë shfaqje bashkë dhe performanca bashkë dhe kujtime me Buqën veç të mira. Sot ajo kur ndroj jetë në shkallë të ministrisë, ku dhe të fundi i momentin e fundit ka qenë të punu, sepse e ka dashtë punën shumë, jashtë zakonisht shumë edhe nuk ka pas dëshirë punës me i thonë jo. Kisha pas që me full për sene tjera, nështë ajo për me full për momentin kër ajo më nuk është në mesin tonë. E ka dashur punën shumë, që është e vërtet anis, por e ka dashur edhe jetën. Ne gjithmonë e kemi njohur një Buqe shumë të vështeshur, edhe shumë dashur me gjithë. Edhe me një humor të jashtëzakonshëm. Po, e pëtëm që ka dashur punën shumë, sepse nuk ka dashur punën gjenë njësa shëbëtësoja, nuk ka dashur asë njerë mu të dorëzu. Dhe mramë në orën bejtë, e zëjtë që ma dërgohë mu një video, kur e banë këtë fushatën, ku të kanë cilë gjirit edhe një piesë saj, unë e kom bëzë me atyre, ma dërgohën finale, ma dërgohën mande një zemër që ka dojë shumë mirë, mande i, më që sot në nxezu e maturës, një vish me pa në lentë të tjilë, është shumë e pa besushme, është pak i shtizë e jemi këtë dhe të motrat e Buqës, kime a në shosët në banej saj për me, me ngushtu, me foljë, nuk i di, nuk i ka njerë, do me njerë dhe është pa fjallë krejtë këtë situatë. E di që është shumë e vështirë. Buqja në fakt ka qenë që një kohë të gjatë duke u përbëhalur me një sëmundje, por pavarësisht kësaj nuk është që kemi ndëgju ndo njerë duke u anku, duke qenë se ka doshtë shumë jetën edhe ka pretendu që gjitha sfida cilat i dalin për para të i kalohen. Ka mendu që gjithka ka me shku për të mirë, sepse është dhe ishim pjanet edhe në për të armën edhe por është të puna Covidit, vitit kalum shumë gjona dhe i stagnoj. Por jo, me u anku asë njëherë për kundra, si gjithmon të pas dëshirë për një jetë matë mirë, të pas shpresë për një jetë matë mirë, pra dhe i vazhdimisht të pranon të punë, e në ndo një shosë dhe kemi, nështë të pa drejtë, kemi kritiku të i thonë. Buqe, kujdesu ma shumë për vetën të onë, Buqe, po dikuna dhe ki po mu puna në manë, edhe ka pas plesisht të drejtë, puna, dëshira, të kanë majtë një, për kundër në gjendë, saj, trantë shëndetësore. Por qësh mund temi që ka qenë Buqja jashtë kamerave, jashtë punës, ajo Buqja në tavolinë me mikeshat të saj, që të gjithë dëshironin të kishin në tavolinë, sepse atmosfera ishte maksimale? Po gjithë punë e sana, dhe më tonë, na ma shumë i minjohë si shoqë, në shtë si regjisore, shpeshtër të shumë për Buqe, për t'i jenë gjithore, unë jam aktoria, dhe të dhënë, hadi ti ndojmë rolit, pa e ka qene pa mundër, sepse kur ki me dikona apërsi dhe familjare, natyresht, atër, të shka sigur që kosh me ndu dhe për t'mirë, dhe për t'bukur, dhe kratësia, punës, dhe së këshirë në gjithar, dhe shta jo ka njerë bu aktorë, një bu regjisore në momentet si takë me ku kemi qenë të përnu ndë një projekt. Për qëfar do të ambosh Buqën mënd, gjithdo herë? Sot dishim të bashkë me Flora dhe Moshën, e për të regon që është djeka najtë me Buqën, dhe ta veç, ja kom pa Buqën të urtë, thonë, e po, unë e kështë të maj vete, në duvesh me punu. Në shta, jo me lukë përshë nuk ka hekë momentet e fundit tjetës saj, nuk ka hekë shumë, për kundër sfide me cërë që ka pasë, dhe me majtë menë si një gru, shumë potore, si regjisore fantastike, edhe si një mikeshtë mirë të temën. E do shurë falimderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Falimderit për forcën. Ishte knasi, falimderit shumë. E patëm Anisa Ismailin, një ndër mikeshat shumë të afërta të burgu.